atë? ju po kërkoni diçka që nuk është e drejtë fare. Po pse? Urdhëroni tapinë e shtëpisë tjetër aty. Po. Është me të gjitha, Po. po, lexoje pak Cila te. tapinë e shtëpisë? Po. Po, për atë derën aty. Po, dera aty. Tash është Po, dhe ja zoti ku ke. Arben Vyshka, po më më mirë ti Jo, filmon nuk në është ditën nuk televizor. është nuk është fare, ja ku e ke këtu. Nuk na intimidon. Ja ku ke me- këtu Po. është në për zyrë për barimore, ja ku ke këtu. Ku e ke? Ja është lexoje. Çfarë do të thotë kjo mos? Do thotë që shtëpia Kjo është sekuestrohet. për- agjencia e kadastrës. Po pra është një tapia. dokument. Çfarë Ja ku ke tapia, tapia zotëri? burr. Ku e ke tapia? Ja vërteti për si e thot. Vendimi i gjykatës së lartë shprehet për 76 metra Po. katror. Po? Po. Po. 76 janë lart, kati Po. tretë. Tani Po si pastaj- do hysh këtu ti? Po pra ja kam tapin tjetër për aty. Po ti s- po nuk e ke me vendim formës së prerë në. Qysh është në tapia përmbarim? vëlla, zotëri. Aha, merre Është prona këtë, ime zotëri. kjo. Po e kuptoj, po nuk është edhe xhaxhai. Ke prona se është ime? turp, po, burri. Si që ka turp? Ja ku e ke pronën, e ke nga Se ne e dim shteti. Si janë fituar. Si janë gjyqet, fituar? I kemi Po. investiguar, po. e kemi bërë publike. Ti do të këtë bash Kemi në i kaluar- kallëzim penal me mu. Përballësh në Absolutisht, gjyq. Unë unë me për ty. Ti Okej, nëse ke rregull. pretendime bëj ndaj Po. meje, e Po. kupton? Unë s'kam ndonjë Ti nuk ke të pretendim me drejtë ty. ti bash presion për mbaruesën. Absolutisht, Po. unë thjesht po i Ti po kërkoj- ndërpret Jo, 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 e ke shumë për gabim. mbaruesën, po ndërpret vendimin e Bëj gjykatës kallëzim, lart. bëj kallëzim Po do që ta pse bëj ke që sot, një po. pretendim, po. Po. Që sot, që Po. nesër, që pasnesër ta kishe Po. bërë që kur nxorëm Okej. emisionin. Jo, më më parë, s'ka e kupton? nevojë, se nuk Që merrem mos me rrim ju, ty, po. Po merremi ne me ty. Po do merremi. E kupton, me ato Ti po lekë merresh. false, po. Çfarë lekësh false? Do Çfarë ta- lekësh do ta false? gjej, do ta- Mos e ki merak. Po do ta shohim. Po, do ta shohësh ti, filmo. Po, po do të filmoj, ja. Po, Ne ja. ditën televizor dalim të kri. Ti po bën presion ndaj gazetarit, e kupton? Jo, s'po baj presion fare. Çfarë tapie ke ti mos zotëri? Ja ku e ke 76 tapin, metra tu, katror. urdhëro. Për le, po ç- Tapia thot Andi Vyshka. Tapia Edhe është për të një vendim i tjerë aty. formës së prerë që shkon në përmbarim tash, mos ta bëj. Ore zotëri, është prona ime ajo, o zotëri. Ku e ke, mo, zotëri, Nuk e pronën drejti tënde? të vish të bash presion këtu Jo, dhe të prona presësh jote punën e është 76 përmbarimit. metra katror. Unë Ja. po e ndërpres. Po. Zonja, hajde në çik. Ti po e ndërpret. Hajde, zonja. Zonja, Ti unë po e ta ndërpret. ndërpreva punën ty, zonja. Po, përmbaruese, ti po e unë ndërpret. Po ta ndërpres Po, punën ty, ti, ti. Apo kërkesa e atij. Po, po, Ti ti e mu thush ndërpret. çfarë duash, mos Okej, zotëri. në rregull. Ti mu thush dhe gomari fluturon, e kupton? Po, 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 ti e ke ndërpret. Se ti ti mund të kesh xhaxhain turpi madh, e kupton? Xhaxhaja është marrë me mua, jo unë. Si po tash? Po, pra, po. Po. E ku do vetë do jetoj ky xhaxhai që e ka shtëpinë e vjetër këtu? Si? Po ti do ku vetë jeton ti? jetoj? Ti Unë? ku jeton? Në shtëpinë time. Edhe me unë djersën shtëpinë time, po. me djersën Po, ai time ku kam, do po. jetoj? Ai ku do jetoj? Me djersën time kam Po, Ai dhënë. ku do jetoj? Ku e ka djersën e vetë Si? xhaxhai? Ku e ka Atë e djersën? di ai. Ah, e di Po. ai, e? Po. Po. Ti po del kundra vendimit të gjykatës Po, lart. jo, mos është logjike, Ti po del kundra vendimit të gjykatës lart. Unë s'po dal. Si, As po kundra del. Vendimit ti Po. po po, po flet. Ka qorra marrë vendim zjati. gjykata e Na lartë nxjerr një- që një të dokument ekzekutohet. Kadastrës. Na nxjerr Si? dokument kadastrës dhe thua kam unë. Ore, kam këtë. zotëri, ti E ke marrë turpi gjithë madh, dosjen. Ja thinjur, vëlla, e kupton, nuk Po e ke ti- vendim formës së prerë atë. Kush? 76 metra katror. Vendimi është i vendim- gjykatës lart nuk është i formës Sa prerë. metra katror është vendimi i gjykatës lart? Ai sa është? Sa? Sa ka shkruar gjykata? 76, po ti je atë. E 76, Po, çka ka? Me gjithë oborr dhe me gjithë shkallë sa vjen. Ore zotëri, u kam tapi tjetër për atë. Po nuk e Ja ku e ke, o zotëri. Gjyq nxjerr një urdhër ekzekutimi dhe ta gëzoj. Qa ekzekutimi, ore, qa ekzekutimi do do ti? Apo ke marrë lek ti edhe po vjen këtu? Po, ka marrë lekun. Okej, në rregull, je paguti? Që ka marrë lekun. Je, po për qa vjen këtu ti? Për qa vjen? Po, Unë Për qa vjen këtu ti, o Është ankuar ai zotëri? zotëria. Qa jeti institucionit ti? Unë jam institucion. Do po, dalësh po, para po, gjykatës ti? drejtësi. Jo, s'po dal para Po të po gjykatës, del. ti po del. Po si mund ty është ti në një pronë që Kush s'ka është prona pronë, ime, zotëri? Ajo. E më është prona ime. Ke ndonjë pretendim, shko bëj kallëzim. Jo, i ke baj ti kallëzim. Ndiq rrugën institucionale, jo të vish këtu të bash presion. Po ti jesh e çfarë dush. A kupton, nuk jam sot për nesër. Okej, në rregull. Emisioni investigativ.